në shitje një vile 670.000 euro në gjirin e Larzit kanë ndezur sherrët brenda demokratëve. Përplasja ndodhi në seancën e parlamentit me zgazmend Bardhi dhe Edmond Spaus, të cilët kanë përdorur edhe fjalë fyese mes tyre. Ishte Bardhi i cili përmes një pyetje publike akuzoi drejt për drejt pronarin e vilës, i cili sipas tij vinte nga radhët e mbështetësve të Berishës. Pas akuzave të fundit publike të Ramës mbi SPAK, kreu i Serben Kraja ka deklaruar se prokurorët janë të ndërgjegjshëm për presionet dhe u ka kërkuar vartësve të tij të fokusohen te dosjet që janë në hetim. Gjatë raportimit për vitin 2021 para KLP-s, Kraja paralajmëroi anëtarët se nuk do t'i shihnin ndonjëherë këto dosje për shkak të sekretit hetimor. Lihet në burg autori që përplasi në vijat e bardha foshnje me prindërit. Gjykata e Tiranës ka rrëzuar pretendimet të avokatit të Aja Sulejmanit, i cili ka kërkuar një mas më të letë sigurie, duke justifikuar se është babai i tre fëmijëve. Stabilizohet gjendja shëndetësore e çiftit të plagosur në rrugën e Kavajës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.